momenti u Të dashur, më kishni sot në ungjillin sipas Lukajit, lexojmë nga kapitulli i parë. Shën Lukaj daton tregimin e tij nga mbretërimi i Herodit të madh, i cili mbretëroi nga vite 37 para Krishtit deri në vitin 4 pas Krishtit. Herodi nuk ishte nga fisin mbretëror të Davidit, pra ishte idumit dhe nuk i takonte këtë mbretërim. Për të që këtë mbretërim ai kishte marrë padrejsisht në bashpunim me pushtuesit Romak. Çfarë përshkruan Shën Lukaj, ndodh afër fundit të këtij mbretërimi. Ai na tregon për Zaria, një prift i cili kishte radhën për të shërbyer në tempull. Në atë kohë kishte shumë priftëri, por kishte vetëm një tempull. Kështu që ata shërbenin me radhë. Priftërin ishin ndarë në 24 ndarje, për cilave ajo e aviajit ishte e teta. Zdo ndarje ishte në shërbim dyre në vit nga një avë për se cilën e rast, duke filluar nga një shtunë dhe në të shtunën tjetër. Zaria ishte i martuar me Elisabetën, bjene një prifti. Prifti kishte detyrë të martohej me një vajzë të vjetër izraelite. Ashtu si na thotë Levitiku, nuk do të marr as grua të ve, as të ndar nga burri, as grua faqe nxir, as imorale, por të marr për grua një vjetëresh nga populli i ti. tij. Por nuk kishte detyrim të martohej me një vajzë nga dera e një prifti. Të merrje një grua nga një familje priftërore ishte një bekim i veçantë për një prift. Kështu që Zaria ishte i bekuar me Elisabetën, se përveç se si tham, ajo ishte e vjegjër, pra kur ai kishte marrë për grua, ishte një vajzë dhe grua e ndershme, por ajo vinte edhe nga një rend priftëror. Edhe që të dy ishin të drejtë përpara Perëndis, duke ecur pa tëmet në gjithë porosit dhe ligjet e Zotit. Devocioni i këtij çifti tregon mbi mbiemrat të, të drejtë dhe të patmet. Kjo do thotë se ata i shërbenin Perëndis me besnikëri, por s'mund të themi se ishin të pamëkatshëm. Të qenit e tyre pa fëmijë e bënte të vështirë të kuptonin besnikërinë ndaj Perëndisë sepse njerëzit besonin se Perëndia i bekonte shërbëtorë besnik duke u dhënë atyre fëmijë. Duhet të ndalemi pak dhe të hymë në konceptin e asaj kohe se në qoftë se një çift nuk kishte fëmijë dhe ky çift kalonte kohën e riprodhimit, atëherë ai nuk shikohej si i bekuar nga Perëndia. Aq më tepër një grua që nuk mund të lindte fëmijë, ajo ishte si e përjashtuar nga plani i shpëtimit. Sepse ne dimë që Zoti dha një profeci në Eden se nga fara e gruas do të lindë një shpëtimtar. Pra, populli i Izraelit priste që shpëtimtari do të vinte nga një grua. Kështu që në qovë se një grua nuk ishte mundësi më të riprodhoj, atere ajo shie si e përjashtuar nga këj plan shpëtimi, në i farë më një shie si edhe e malkuar. Edhe ata s'kishin djalë sepse Elisabeta ishte shterb dhe të dy ishin të shkuar në ditët e tyre. Referimi i moshës së tyre është dhënë nga Shënukaj me qëllim që të bëhej qartë se ata nuk mund të prisin asnjë ndryshim për sa i përket situatës së tyre. Zaria mund të ketë qenë shumë i moshuar sepse nuk kishte moshë të caktuar për dalë në pension për priftërinjt. Prandaj edhe mosha e profetit Zaria, por edhe shtërpësia e Elisabetës dhe mosha e saj po ashtu e thyr, ishte një gjë e pa shpresë që ata të kishin një fëmijë. Vargu 8 na thot, edhe ndërsa ishte duke bërë punët e priftërisë përpara Perëndis, sipas rradhës së shërbesës së tij priftërore, sipas zakonit të priftërisë, i ra të hyjë në tempullin e Zotit e të djegte mjan. Edhe gjithë turma ishte duke u falur për jashta në kohën e djegjes së temjanit. Pra në këto vargje, në 8 dhe në 10, na thuhet se kishte shumë priftëri, por nuk kishte shërbim të shenjta për të gjithë. Kështu që hidheshin shorë të përcaktuar priftin që do të kryente secilin funksion. Ofrimi i temjanit konsiderohej si një privilegj i madh. Një prift nuk mund të afronte temjan më shumë se një herë gjatë gjithë jetës së tij, dhe disa priftërin nuk e patën kur këtë privilegj. Kështu kur priti Zaria afroi temjanin, ishte momenti më i rëndësishëm në jetën e tij. Shënlukaj në të regonë se kur a i afrojtë temjanin në thërorin e mëngjezit, shënlukaj nuk në të regonë se kur a i afrojtë temjanin në therorin e mëngjezit, apo në therorin e mbrëmshme. Prifti shkonte i vetëm në vëndin më të shenjnë të tempullit, dhe kur je për sinjali a i afronte temjanin. Besim të, të arët, prisin jashtë desa prifti të kryen të këtë shërbim. Ishtë një moment lutje për gjerate për para për andis dhe mu themi se ishte një nga momentet më të favorshme që të shfaqej hiri i Perëndis, një mrekulli e Perëndis dhe këtë e shikojmë në vargjet më poshtë. Edhe u shfaq aty një angjëll i Zotit duke ndenjur në të djallë të altarit të temjanit, Edhe Zaria kur e pa u droll dhe frikë ra të. Por angjëlli tha: "Mos u frikso Zari, sepse lutja jote u dëgjua dhe gruaja jote Elisabeta do të lind djalë dhe do t'ia ja quash emrin Joan." dhe ti do të kesh gëzim e gaz dhe shumë veta do të gëzohen për lindjen e ti, sepse do të jetë i madh për para Zotit dhe verë e pije të forta nuk do të pi. Dhe me shpirt të shenjtë do të mbushet që nga barku i Samës. Dhe shumë nga bijtë e Izraelit ka për të kthyer në Zotin Perëndin e tyre. Edhe ai do të vi përpara atij me frymë e me fuqi të Ilias, për të kthyer zemrat e etërve mbi bijtë dhe të paralindurit në urtësinë e të drejtve, për t'i bërë gati Zotit një popull të përgatitur. Pra në këto vargje Shën Lukaj nuk na jep një përshkrim për ëngjëllin. Ai thjesht na tregon se vizitori qëllor qëndronte në të djallë të altarit. Do me thënë, të thënë ndërmjet altarit të Temjanit dhe shandanit të artë. Fillimisht ëngjëlli e siguron Zarian mos ki frik. Më pas ai vazhdon t'i thot lutja jote u plotsua. Pikërisht në orën e Temjanit prifti lutej për shpëngimin e Izraelit por ëngjëli i thotë se lutja jote u plëcua. Por kjo nuk ishte gjitha. Vërë saj a i do të ketë një birë. Emri i thmijës, si shdë gjuëm, do të jetë joan, Zoti është i hirëshëm, e ka kuptimin kjo emër. Me një pasaj poetik, ëngjëli fletë për gëzimi që do të vitë zaria dhe të tjerët me lindje në thmijës. Thamë që profeti zaria ishte i shkuar në moshë, edhe gruaja ti ishte shterbë. Prandaj lindja e fëmijës do të ishte një gëzim shumë i madh për ta, por dhe për opinionin e tjerëve. Më pas, angjëlli flet për fatin që do përmbush fëmia në jetën e tij. Që do të ishte shkak gëzimi dhe areja për zarien dhe kjo pritej, por ky fëmijë do të ishte i madh për parapendis, pendis. Kështu që do të ishte shkak hare dhe gëzimi edhe për të tjerët. Ashtu si nëna e Samsonit, që dim që është një nga gjykatësit e dhjatës së vjetër, u këshilua nga ëngjëdi që fëmija i saj nuk do të pinte as një loj pje nga rushi, ashtu do të përmbaj edhe shën johan pakzori nga vera dhe pja fort. Pra, mund të emi sa ishte një nazarin i përkushtuar të rësisht të këpërëndia. Gje më rësishme është se që nga fillimi, joani do tjetë i përplot me frumën e shenjën që në barku në nënës. Pandimën e së cilit, vepra e përëndis nuk mund kryrë në mënyrë të efekshme. Joani është personi i vetëm i dhjatës së vjetër që na thuhet se do të jetë i mbushur me frymë që në barkun e sëmës. Kjo thekson faktin se Perëndia e ka zgjedhur dhe e pajisur atë që në fillim. Fëmia do të thej shumë Izraelit të Zoti Perëndia e tyre, që tregon qartazi se ata ishin larguar prej tij. Shërbesa ti do të jetë e ngjashme me atë të profetit Ilia dhe profetit Malakia. Në profecinë e Malakies na thuhet: ja unë po dërgoj lajmëtarin tim për të përgatitur rrugën për para meje. Dhe me njërë zoti që u kërkoni do ty në tempullin e vetë, ëngjidi i beslidhe që u kërkoni me ëndje, ja do të vi, thot zoti u shtrive. Atere oferta judës dhe Jeruzalemi do të përqet nga zoti, si në kohët e shkuara, si në vitet e më pashme. Kështu unë do t'ju afrohem për gjukim dhe do t'jem një dëshmimtar i gachëm kunder magjistarve, kunder shkelzve të kurorës, kunder atyre që bëjmë betime të reme, kunder atyre që vjedhin më ditin e punëtorit, që shtypin të vend dhe jetimin, që dëbojnë të huajnë dhe nuk kanë frikë, thot zoti i ushtrive. Pra, kjo profetësi që do realizohet të shënë një anë parenci dhe pakëzorë, të, pak të regonë malështin e joanit, por edhe vëndin e ti vartës. Përmbushja e profecisë dhe krahasimi me Elian tekson madhështinë e këtij njeriu. Por nga ana tjetër, ai nuk është më shumë se një pararendës, dikush i cili do të përgatis rrugën për ardhjen e Zotit. Kuptimi do të krijë zëmrat e prindërve të fëmijët, do të thotë se të zgjoj etrit të përmbushin përgjësitë e tyre atrore. Dështimi i priftit Elia, Samuelit dhe Davidit për disiplinuar fëmijët e tyre. Ose të zgjoj bit e pabindur të ndryshojnë mënyrën e jetës së tyre në mënyrë që etrit janë krenar për ta. Ose etrit mund kuptoj të kuptojnë patriarkët, stërgjyshit e mbëdhën, të cilët u zgjënë nga pasardhësit e tyre. Mir po Johani, do të si të ndryshim që etrit patriarkët do ta shihnin me simpati popullin e Izraelit. Përfundimisht do të jetë një popull i përgatitur për ardhjën e Zotit. Vargu 18 thotë, edhe Zaria i tha angjëllit, si do ta marr vesh këtë punë, sepse un jam plak dhe grua ime e vjetër në ditët e saj. Dhe në gjithë ju përgjigje tha, unë jam Gavrili, që ri për para përëndis, dhe dërgova që të flasë me ty dhe të tja plajimin e mirë për këtë punë. Dhe ja, do të jesh pagoj e nuk do të mundës të flasës dhe në atë ditë që do të bëhen këto, sepse nuk u bësove fjalëve të mija të cilat do të përmbushen në kohën e tyre. Zari ja refuzon të i besoj e në gjithë. Pyetja ti është indetike me atë të Abrahamit shekuj më parë. Pasaj Zoti tha, Abramit, unë jam Zoti që nëzori nga uri i kaldeazve, për të talën si të rashgjim të vënd. Dhe Abramit pyti, Zot përëndi, nga mund të adi unë që do të kemë si të rashgjim? Por Abramit vërtet bërë një pyti të tjë Zotit, por me një frimë ndryshe. Ajo përmblidhet me një kërkes për një shenjë. Edhe të tjerë njerëz kërkuan shenjë nga Perëndia, e kemi te Gideoni dhe te Ezekia, por përsëri me një frym tjetër. Zaria në këtë moment flet nga mosbesimi, ndërsa kujton se ai dhe gruaja e tij janë të kaluar në moshë. Fëmia nuk mund të lindi nga prindër të kësaj moshës si pas mëndjes të zarijas. Ângjë i ja akthen me një unë nga anë e vetë, ndërsa i zbulon e e ti. Gabriel do thotë trejimi përëndis. Pozicion e ti në pranit përëndis regon diçka për denjësin e ti. Zarija nuk duhet të vindë në dyshim mesajin e informatorit. Edhe ky Gabrieli ishte dërguar nga përëndia përëndia të si të lajmet mira të prifti moshuar. Të kundështoja të ishte diçka serioze dhe do të kishte pasoja, sepse ishte një kundështim direkt ndaj përëndis. Zaria do të ishte i qetë, më mirë të mos fliste fare, duke qenë se fjallet e Gabrielit u përmbushë më njerë. Ângjë dhe Gabriel nuk la shtek për dyshim, është gjë që përëndia thot realizohet. Mund të themi se profeti Zaria nuk duhet të dyshonte, sepse kemi dhe rastet të tjera kur edhe gratë shterpa lindin fëmi. Këte i kemi dhe të kënëna e profetit Samuel, e cila ajo u lutë përëndis në tempull dhe përëndia ja plotsoj kërkesën edhe a lindi profetin Samuel. Vargu i njësë një në thotë, edhe populli popri se zarian dhe që ditëshin përvonesën e ti në tempull. Edhe kur doli, nuk mundi të flisë atyre, dhe kuptuan se kishte para fanitje në tempull, dhe a i bënte me shenja dhe mbeti i shurdhër. Nuk nevojiti një kohë gjatë për të afruar të dhe normalisht për iftërin dilin me njerë nga vëndi i shendë, që të mos ndëshkoheshin për në një shkeljet të tyre. Njerëzit nuk e kishin i den që farpondot dhe me zarian, dhe ata po që ditëshim për vonesën e ti. Bërja e shenjave për ti dhe pa mundësia për të folur bëri të dukshme se diçka e pazakon të kishë ndodhur në vëndin më të shenjt të tempullit. Njerëzit nuk mund ta kuptonin saktësisht se çfarë kishte ndodhur, por ata dolën në konkluzion se ai kishte patur një vegim. Vargu 23 deri në vargu 25 na thotë: "Dhe si u mbushën ditët e shërbesës së tij, shkojnë në shtëpinë e tij. Dhe pas këtyre ditëve Elisabeta, gruaja e tij mbeti shtazan dhe e fshinte veten 5 muaj. Duke thënë se kështu bëri Zoti mbi mua në këtë ditë, që holli sytë ndihmë mua, që të heq porgojimin tim në mes të njerëzve." Zaria qëndronin në tempull deri në fund të javës së shërbesës së tij, më pas u kthyen në shtëpi. Pikrisht gjatë kësaj kohe Elisabeta ishte ngjitur, duke dhënë atit dëshmi për të vërtetën e saj që kishte thënë Kronjëti Gabriel. Nuk është shumë e qartë se përse Elisabeta qëndronte e fshehur për 5 muaj. Ndoshta, për faktin se ai nuk dëshironte të dukej derisa të ishte e qartë për të gjithë se Zoti kishte larguar turpin për saj, ashtu siç standnë përpara. Se një grua, e cila ishte shtërbe dhe nuk lindte fëmijë ajo në një farë mënyre mbante mbi vete një mallkim. Mbetja pa fëmijë konsideroi si një ndëshkim nga Perëndia dhe Elisabeta donte të, të vërtetonte njerëzve për devocionin e saj. dëgjuat komentin e Ungjilit